thonja famshme e Vasoposhës, leni kisha xhamia, që të kontekst. Pash konteksti, pikërisht se abuzohet me atë kontekst. Që të kontekst. Abuzohet. Pra o ju njerëz, tash, në emër tolerancës, nëse ti ma shtrëm unë i drejk dark, në këshi jimini, edhe unë të hamish dirët, nuk ka në emër tolerancës kja. Ja, harë, tolerancë është ti mi moj tu atë, pa ja imponu tjetërit, dhe me i prënu të tjetërit, pa të imponu a i tua. Pra ti ke predispozitin, ti nuk e lëndën atë, ai nuk të lëndën ty. Praktik, ti e këjshia numër 29 shtëpin tane, tjetër e ka 30, ai është Serb, 31 e ka një katolik, shqiptar, 32 e ka një huj evropiano, se ku diun cilë banon në kje qëfar të përkatësie qoftë. Dhe qëta 34 kishta këjshi. Ti, u respekta natyre, krejt, qka kanë atat vetat. Ama edhe ata ty të respektuj. Kur shka ishte e rakin, nuk të servan. Aja kur për jetë. Bile, në tavolin me pas të pi, e mshefe hjek, respektu se din që ti në parimet të atë fes, nuk ulesh në një tavolin ku ka alkohol, nuk ulesh në një sofër ku ka mesh derit. Tërgëm të mu cili katolik, në Shkodër, ku do qoftë, në Shkodër që ka ma shumë katolik, në cilën do pjesë, po në klinë teknive, se ku do qoftë, Gjakove, se ku do qoftë Shqipëri, cili katolik. Nëse shkon një musliman me hangur drejk e thirë për drejk i qëtë mish derit. Jo, kjo nuk ka ndodhur, dhe nuk ka pasur kur faktikisht. Sepse këtu të është toleranca. Sepse a e di mirë, a e njo, sepse e njo problematikën. Pa që kjo është, që kjo tolerancë? A e thë të kam mësafer muslimanin, se dohet endë me kanë veçanta, o fjalla mësë me kanë përzira endë me pastru, mësë me qenë ndyre derit, mësë me qenë mishi derit, ato për mësë, edhe plus të thëtë me goj, thëtë këjshi, për ty e kam bëshime në kas. Që kjo tolerancë. Që kjo tolerancë, vla, dhe kjo është mirë mbajt, falë Zotit, është kultivu, tek shqiptarët, fatë mirësisht. Gjithë e kanë meritet e veta, nuk diskutohet, gjithë e kanë meritet e veta, kujtoj që muslimën dhe xhallarët i kanë më shumë, sepse për faktin, veç që janë më shumë, edhe gjithmonë ata që janë më shumë, kanë dorë pak më shumë, apo s'pak meritojnë, edhe kanë obligim më shumë, edhe derisa ka ardhur shumë mirë, dhe ka me vazhdu me emër të Zotit, s'paku prej neve kanë këtë garancë. Të gjithë, sa të mujna, gjithmonë, natyrisht. Edhe kujtoj që pejtanë xhallarëve, edhe prisave të tjerë ka me vazhdu të njëjtën gjë me emër të Allahut, ani pse na me priftat edhe me dikën mujna me pas mos marrëveshje, sa këtu në Shkodër. Po megjithatë, prap se prap flasëm, rrina, bisedojna, hajna, pina, interesi vatanit, i shoqërisë, krejt janë bashkë këtu. Dhe shtu Shqipëria e madhe, që ka qenë, nëse ta ne dajtë dikur në pikë zorit, që shtu është rujtë, që shtu është rujtë të vla. Për ata që ata keshta lider të tanë, që e kanë kontribu, kanë bartë bajrakat e vatanit për me ardhë deri këtu, ortodokse, krishterë musliman, tanë kanë thirë qëte. O ju njerës, këtu qështu komunikohet edhe thanja famshme e Vasoposhës, leni kisha xhamia, që të kontekst. Pash konteksti, pikërisht se abuzohet me atë kontekst. Që të kontekst. Pra o ju njerës, ne do t'jemi të atijel.